Me fol për ty, djali jam, nuk mjafton një letër as një emision. Ti e i veçant, dhe veç Zoti ka dit me madhuru një evlad si ti. Kur ti erdhe në jet, babi ta vuri emrin Arjan. Që nga vitin 1992, unë beta veç me ty. E nga frika që po më humb nga duart, të ndjekja nga do, nga pas. Bile dhe kur fillove me urrit, të ndjekja me ushqim brapa të më thoje, po më vjen ma sheshëm prej duarve tua. Ishe trashëgimtari ti dhe kujtimi më i bukur që babajot më la.